Se pak me spec. Nëse do ishe besqar me cilat nga vajzat ose zonja, zonjusha të Ismail Homit, do të qende që t'i shumë marrëdhënie serioze. Po më nërë marrëdhënie kështu. Marrëdhënie serioze, ose që të pëlqen si fejnë. Marrëdhënie si qift. Si qift. Po? Që ka kështu të mikrofonë? Mas njënë. Po? Arsyja? Po. Arsyja se i konsideraj, dhe më thonë, dishka tjetër. Ma afrimi tjetër. Na e kuptojmë atë pjesë, gjithë shumë ndërë. A, kam pa tjetër mi përgjithë saj pytje. Okej, tani, dini du të zgjetër. Në regull. Një duhet ta zgjedhësh. Normalisht ne konsiderojmë ashtu se ne jemi një familje. Do të thonë një duhet me zgjedh. Duhet me zgjedh, do të thonë. Po, cilën duhet? Po. Më rrash në hall. Një që mund përshtatet ty, një që pëlqen ty si fizik. Një që pëlqen si pamje, një që pëlqen si karakter. Po ja shtojmë rinë esën ashtu vetë. Me çeni jashtë e di për kanë kisha thonë. Okej, atë që ti jo, atë që ke jashtë uje. Jo, skuzaj. Pse po shef ka vlora, mos e vlora. Jo, më s'ka të bëj jashtë vlora amra. Gjesi. S'fres, nuk flasim na për vlora. Ne po thosim ne, ka dalë. Jo, më jo, për banorët se kanë qenë absolutisht, jo. Unë po pyes për banorët që kanë qenë, për banorët që janë tani në Ismail Home. Nëse do ishe beqar, me cilën nga këto banorë ti do të pëlqente të kishe një mandat? Një lidhje. A patjetër më përgjigj sa pyetje, sonë për momentin jam i martuar. Pyetja më. Nëse do ishe beqar. Nëse domethën. Me cilën kisha. Ose karakteri i cilës vajs pëlqen që të përshtatet ty me çan ground tan. Përbes më keni zonë shumë ngusht. Pse më rartan? Si do të thotë? Pse më rartan po tham unë? Unë po tham Lolën, për Lolën. Më shplaft koleri aty ju zot. Jo, më. Lola na konsiderojnë as sinanush. Si? Karakteri më rartan, karakteri. Si tezë Florën. Po teza pse? Nanush. Ja unë thosh Lolën. Ska rejsh atë tjeshtë, i martohu nga nëllë, thash ljohet. Jo, si qeft, jo. Për këpra. Gjesin. Jo. Vloren. Jo. E nesë a vogët. Vlora, nuk është për... Vlora është të bukur. Kjo kërkon një qënë tri. Apsa të bukur, matri, jo, vlora, bukur, a? Vlora të pëlqen ty. Vlora është shumë e bukur, a kja meriton një qënë tri, a një qënë matë bukur. Oj, ma në fond, Lola nuk e pranova, ç'a pranova? Je visi? Tash Lola nuk ka për mua, s'u nuk jam për Lolën. Është e bukur Lola, edhe meriton një çon. Unë çon nuk jam. Pse? Çoni jam. Çoni edhe 37 vjeç, 2 metra. Çela. Faleminderit për komplimentin, nuk sot jam çon. Kemi pyetje nga publiku Arta. Arta. Në qovë se e zënë, po për zë shëmbull, po zë shëmbull, shëmbull, nuk e bëra fakt të kryet. Po? Në qovë se Vlora thot të pranon, kështu kjo shirë. Ti e pranon Vlorën? Jo, mërë s'tonë gjënafën me pranu Vlorën, se Vlora meriton dikan më të mirë sonë. Po miro, po zë shëmbull të emove. Nuk e bëra fakt të kryer. Po e zëmë shëmbull, jo. I kësha propozu dikan tjetër, i kësha thonë gjej dikan më të duhur për ty. Okej, okay, Nesa. Kjo është një pyetje, nuk duhet ta exagjerojmë shumë, se po e nga cëmojmë djohen djohen, është familjar, unë e kuptesim. Jo, thash, po zë, po e shëmbull, thash, Allah. Okej. Okay. Arta, kur dalësh që këto, a mendon se do të vazhdojsh prap jetën që ke pas do më thonë punën që ke, apo mendon se mund gjesh një punë të re më të mirë? Së me ndoj fare kur dalë. Unë e kam mendimin për momentin këtu që se jam, dhe më thonë këtu e kam mendjen. Që me prezentu vetën, sa më mirë. Ke qef më shku në finale? E do finale? Kam qef me qëndru sa më gjatë këtu. Okej, a mund të japësh 2-3 detaje, 2-3 detaje ose 2-3 arsye pse publiku duhet me të votu ty me të majtë majna më shpija atje një smaj hom? Pse publiku? Pse publiku, jo për diçka tjetër, s'po tham se jam i njërë as i keqë, dhe përkon asë nuk më i më ka një mjë as i keqë për gjithë, po. Si ka nga tarë nëse i pëlqej për shamu.